E pikërisht për solidaritetin, humanizmin dhe bujarinë e popullit shqiptar do të flasim edhe me Agon Zhini Potoku nga Ferizoj, që besoj shumë prej jush e njeni pasi ai prej shumë vitesh është edhe aktiv në shumë aksione humanitare. Mirëmëngjes Agon, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Agon, njohem mo tashmo, ju del ndihmë shumë qytetarëve përmes aksioneve të ndryshme humanitare që ju organizon. Na trego kur ka fillu kjo iniciativë dhe kjo ide që ti mu marrë me këto? Kjo, përse që në vitin 2004, kemi qenë një shëk, që kemi organizu një sofrë, e qushme atër sofrë humanitare e bëmirësis, edhe kemi ndihmu dikuj që nuk ka posë mundësi me ordë në Shqipëri. Atër këshëm dëshirë që me kënë këtë klasa bashkë. Edhe sa da se dite, ajo pun kam betë anonime, që din dy vetë, për shamën, që kemi ndihmu. Jemi kenar për të, mandej në studime, dikuj tjetër, kemi kulmu në vitin 2010. Kemi orë iniciativë me ndërtu një shtëpi në shatë aty. Për hep të parë. Po. Mandej kemi dalë iniciativa tjera që rastet dhe smundjeve që kemi ndihmu. Atëherë, në fakt, para 10 vite nuk kanë qenë publike shumë, nuk kanë qenë rritët sociale, atëfarë fokusin e që kanë sëtë ose ndikimin që kanë. Edhe mandej, vitin 2016, ose 2017, kemi mërë aksione shumë atë mëllaja për kompunuar fondacionet ndryshme, i këmë përkra për në Ferizaj, se ka një shpirt shumë humanitar dhe kemi dashur të jemi përkra, kemi mërë përsi për që të ngrumbullojnë para për njës dhe qanët, pejës, ku kanë qenë atëheri para 7-8 viteve, dulgin në sëmundja leukemisë dhe dëshin shumë atë para është mëlla, 200-300.000 për shërën Turqi. Mandej kam kalu në jëmë bu antari shëqatës të jetimet e Balkanit, dikon 4-5 vite i ka. Kënë punojnë sektorin e rinis, në drejtorit kulturës dhe kretarim ka dhoni përgjësi shtes Zëti Aliju, që t'jemë të mire me qështje sociale. Dhe atërë, mendej që pandemija ka qenë momente me rësit që këmë po që njerës të kam po shumë nevoj për punën tonë. Dhe një tashme... Arsish pandemis nuk jeni ndalur. Absolut, për pandemija ka qenë një moment kletë që njës kam pas nevoj se cili ta zomë për punën tonë. Dhe ne këtë punë e bëjmë shumë vëmet, ta zomë dikush të zhjetë profesionet, kjo edhe është mënyrë e zhjetës, se qështë do më ndimo njëzë, për edhe mënyrë që t'im pëlluat njëzë. Për besoj që kjo da thënë që njëzë t'a jepë në besimin, besojnë atë i obligu me ndëgju ose me kur njëzë thirin, shkruajnë, të bojnë analogjin një farënyrë që timon në shmija dalë. Edhe njëm shumë krenor për atë punë që e bëjë edhe njëm krenor me qytetin tim që nga përkrau. Êshtë njëm një pej qytetëve që shpesherë në jetë me shuk të komunat tjera bëjë që është Ferizaj është kërë qytetë për bëmirësi. Ato shijën, njëm publike gjitha vjeba që bëjmë. Ndo shta që ka numër të madhë shumë bizneseve dhe numër diasporës, po ka një shpirë shumë bujarë. Po flasim për vitin 2004-2006, kur veç keni filluar të mireni me bëmirësi. Kur e bën një krahasim dër vite, sa ka ndryshuar organizimi, sa janë njerëz gatshëm, a ushtu besimi në këto organizata bëmirësi? Katrin, atëherë kemi mutu të bëjt tele i dhe 100 euro, brenda ditës. Ta shi bojmë 100-200 euro brenda ditës në shesh. Une ka shumë momente që kemi arritur shumë aksione, shumë fëmijë të smurë, për shumë, t'i grumbullojnë parat brenda 24 ore. Kjo është një fakt që o kryu me punë edhe me besim, se njerët kur besojnë edhe dalin shesh, edhe jopin shumë atë mëllat parash, ne kemi në dërët e tjera, ne bujmë edhe shumë punë ndryshme që lidhen me bëmirësi, qoftë smurë, qoftë. Zdo me tonë veç. Jo, nuk do të tonë. Nëse dalim i mi analizu për shumë dica fatën ekran, na mune me analizu se cilën edhe me qilë tema të reja. Qështë do qoftë, kjo është një iftar me në një loke që jetën e vetme, që i ka vdekur djali, loke e sërdija në redime të epërme. Kom shku me bu një iftar me të, mune Ramazanës, mune Kalun, gjitha iftarët i kom hongë me njerës skamnur dhe njerës që më kanë shkru, me njerës që jetojnë vetëm. Mune jëmë përgjese për regionin 05 që të shëqata jetimet e balkon të shpijat më shuarëve, i vizitaj njerës të vetëm dhe i plëse zbashkë me taj, plëse në dokumentacion dhe i dërgojmë atje. Êshtë një vend që është në Ljumë Kosova që ka atë vend dhe që njerës që njën të vetëm të shkojnë atje. Gjdo ditë jam teren, vizitaj familje, gjej,
unë jam një ur ligë, se e thamë shpesher me së donatorëve në ndryshëm. Kjo është një, një rrasë shumë i prekshëm, një vaj 16 vjeqare, nëse flasim për emra, kishë mujtë nëse Eluna, po jenë gjitha rrasët jenë publike, është Rinesa Kamberi, një vajzë e shkollës mesme, 16 vjeqare, kur këtu kena një fatë me muzikin, është njëni përkrasi maj malë, që tashme shumë atë ti të mëlaje që i jep në për njerëz që janë nevoj, më mirësi është një farë sekreti publik që mund t'a quajmë. Kjo është vllai i Rinesa Kamberit me Orbre, këtu janë shoqët edhe shokët e klasës që së bashku. Ky aksion ka zgjatur 36 orë dhe janë mbledhur 148.000 euro. Vetëm në qytetin e Ferizojit. Vetëm në qytetin e Ferizojit. Për Rinesa Kamberin janë mbledhur 38.000 euro më shumë, sepse shuma e shërimit saj ka qenë 110.000 euro. Rinesa ka qenë doçi, është kthy. Ka qenë moment shumë i lumtur kur jemi këthy së bashku, jena i në klasën e saj, ka pas shumë emocione që kam prit me da të rëkitje shoqe dhe shokët e klasën, ka bu një fakt shumë krenar që ka qenë muti shumë i ftaft, ka qenë 6 janar, kur gjithë këta ka nejt me shumë zelë, po shqirt këto gjithë janë me kapela, gjithë janë zverdo pej të ftaftit, ko dhe në raste edhe tjera që ka qenë vetë në muti me shi, mësaj në vijem njënë edhe një disa fatët që kanë qenë moti me të reshëra. Dhe në Ferizaj, kjo është një rast i prekshëm, kërë e këmë... Du më ndalë veç pak të e fotografia tjetër, e përmende muzikë që shpesher jepë ndihma shumë aparashtë të ndryshme, që shpesher mbetet sekret, është një loj sekreti. Unë në këmë dëshime e lonë sekret. Sigurisht, është shembull edhe njerëz sa më shumë që të shpërndahet, njerëz të praktikojnë më shumë. E diskutojnë shpesh njërën e publikimit, qëka nëse nuk e thejme, se nuk vjeme na për kravë, nuk e qetë në Instagramën, se nuk e bënë, muziki shpërndonë gjitha pasime tona. Për shembull, jemi edhe shuk, edhe është një përkasë, është një shumë humanitar, edhe nëse muziki shpërndonë në Instagram, e shpërndonë fundi në GoFundMe, besoni që imrena urës rritë 10.000 euro. Po flasëm për ndikimin publik që e ka, ose shikëshmërinë dhe ndjekësa. Pra ndaj, shpeshere, mos të me keqë përdorin, po një farë forme, atë shumë postojnë fotografi, sidomos me njerëzit nevoj, kjo pjesa më pengon shumë agon, faktikisht, kur janë pyrje dhe fëmijët, shpesh tyrat publike, në njërë të pa më shërshme, i zbulojnë identitetin e tyre njerëzit. Nëse ndimojnë është në regullë, apo putan, nëse ndimojnë, të shërohet ose e marrin për sipër, se ka rase, për shembull, viti ka qenë fëmijë. Të flasim për shembull vetëm për kushte ekonomike, për ndihmë, të them, ushqim, gjëra ushqimore ose diçka të tillë. Momentin që pesha ata fëmijë duke qajtë nëpër jetë sociale është mjaft e dhëmshme dhe prekshme. Jo, po them, e bojnë me qëllim të mirë sigurisht, po kjo pjesa kur reklamohet atë shumë në përjetë sociale, ju gjdo herë ka qëllimin që të bëhet shembol, nga njerë mundohen një platforme t'i marin ato meritat vetëm për vete, kinëse ja qëfar bëjën edhe pse janë ftyrë publike. Pra ndaj, deshta me cikë të kjo pjesa për muzikë që dhe s'kom qa me mbetë sekret, po shpesher donacionit që i bën janë në njërë të shehur. Une e kam një farë prirë epizodit që i majmë janë datat, numrat, i majmen emrat, i majmen shumat krejtë. Për shumë në fatën që ke para prake, muziki ka dhonë 20.000 euro. Për atë vajzën Rinesa Kamberi. Për një ushtarë të qëkës, i ka dhonë 10.000 euro. Po asë njerë nuk ka dojnë një rritë sociale me thonë ka që ka njerë. Për një fëmi të komunitit e Ashkali ka dhonë 5.000 euro. A për këtanë, unë i di edhe shumat edhe njëst edhe figurat publike që më thyrën që jepen. Po flasë për Ferizaj, u që kësë limonit, që tash është duke shëruar nga... është nga komune e Shtërpësës. Po të me thonë një fakt që është publik Ferizaj, një në regionin qofti Kaçanike, qofti Honit e Lidhe, qofti Shtërpësës, qofti Shtimës, e morën për si bënqesh. Kjo është ikona e Ferizajit, që den me flamoj, e këshë një gjithë konë, në përgjitha për vjetëtor të që kësë, është vloj i heset limonit që në krahtimin është zakonisht ne e morëm i familjarë dhe kjo është orë ka që e morëm gjami të modhe, familjarë i kujdesët. Gjatë gjithë ditë të rrinë këtu, edhe në fund mëramje i numërojmë parat bashkë. Arrijet shuma, për shemë zakonisht Ferizaj, kjo rrasë ka qenë 50.000 euro për eset limonin, ish veteranë në QK-së. A kjo ndo një dënë ose statistikë për familjet që janë ndihmuar dheri tash? Po e kemi. Për shemë, flasë për mujnë madhërishën të Ramazan që ka qenë mujnë
ma kulmo, se njerëz synojnë të marrin se vapën nga ky muaj i madhëreshëm dhe ta zon janë dhuru 4 banesa. Dikon lira aty është mbi 200 lira. Janë dhuru nga shoqata me mistë tema të balkonit edhe 6 shtëpi tjera. Një... Atë prekon këto rase, pra, gase po i shoh fotografit. Po flasim se cila ka historinë vete. Është një foto, inshallah nuk e keni qitë, është që më lidhë shumë. E kam një fantasie personale që më banë sartë e shumë e letë. Ne... Po ka shumë, ta zonë, vetën muajnë e... E pse te kjo pjesë e mbuluar për shambull fytyra? Në vesh, këtë kom hori iftarë të komiteti a shkali, po shka që mos më bo prej njëzë me fyne për komite këtu. Tu po menej që e meritojnë një shtëpi, edhe një ferize një bojnë dalime. Dhe ashtu duhet jetë? Për ata jemi dëshmitarë, mundi të pjotë dhe komunitetet tjera që jetojnë, edhe në ferize, menej që jeshtin jashtojnë dhe komunitetet ashkali qytetet ferizajt. Po normal jam pjesë të shëqnis tonë. Edhe unë i frekënte shumë shpesh, kom bashkëpunim shumë të mirë me ta, shkaj shpesh, ato ashtë sa mundi me ndimojmë, edhe nga ata dënato që në thojnë, nuk kemi, për shambull, dhe që thujnë, nuk përdu parët e mija me shku të tazëm të komitetit Ashkali. Për shambull, në gjashtë të pi që kemi dhonë në mujnë e Ramazanët me shëqatën e timat të Balkanët, që kom mune Ferizat, kom më mërandëm, ka qenë edhe një komitetit Ashkali, ka bërë që mbjallë në duket nga Dardania. Kjo është këtu e basën janë nëzë, e vjetë në Ramazan e kemi hapër një kërgjinë humanitare së bashku, unë e kom këndimu prej të honës të prantën edhe jashtë Ramazanit, i jep ka 214 shujta për njës për iftarët për syfërë. Unë e vetëm kujdeset me gjithë donacione, a gjeja nëz me zbashkën me bashkëshurëtën edhe me një grua tjetër e përgatisin në ushqimin. Nëse 250 persona marrë një iftarë, kushtë të 100 euro të jepet një iftarë, dhe kemi shumë të interesuar për këtë. Kjo ndohë vetëm qatë muajt të Ramazanit? Jo, dhe 5 ditve tjallës. Do me thonë njerës të cilët kanë dëshirë veç të ndihmojnë ose spakut të shpërndojnë ushqim? Ose të marrim, ne jemi shumë të interesu njerës që nuk kanë marrë me marrë. Se kemi donacionat shumë da që mujnë bojmë. Unë jam e shku me fotografi tjera që mi komentu për mësme na ikë i tema. E përmende një ras, vetëm pak e përmende një ras që the isholas dhe fotografia se është një rast që më ka prejkja është zakonisht shumë. Sigur është që se cili rast të ka atë peshën e vetë, nuk është letë mi një ikë. Kjo është një historin vete. Pse, Agon? Kjo është në të tamë e vlide që 4 vite në shkona bashkë në kolegji. Êshtë i sëmur? Po, është i kanë cilë e gjiret, i kanë dhe 7 fëmi. 7 fëmijë. E dhe burri. E kjo është cufa që kjetë njëmi, kjo tërdit në rënë qëtetë. është një djallë shumë i urtë, shumë i dashur, gjithë kujdesemi për ta. E dhe është jeshia qëtetë që... Qenë ka shumë pozitiv nga po. Po, gjithë më i përqeshë, po... Më duke një vetë asë dy është pas me, ja në ditë lidinë ti në shkojnë a shumë, e festojmë, o rritja tem. A jo zonja ofertina, kush është? Nona. Okej. Që 4 vite e smurë, për kanë si regjirët, unë këmë shku me ndimu, e këmë po në rrgjete sociale, apo së kanë si regjirë, të shtëperu. I ka humë për 7 fëmijë. 7 fëmijë. Qështë në kanë dozë në gjarja? Në kohën e para luftës, që e këmë shqiptartë, temperatura modhe, ajtë se, kur gjë, nga më ka thonë një rrasë që unë e vizetej, thua e se gjithë dhe detë, ka... Ka të shkojmë punë, e kom rrugës të ka të vi, të pakten, ose në mëngjesë se më nëmi në nëllë, edhe më tha njëherë që të prantën e kom varës qikën të honën vjollë. Po ja që është një grua shumë e fort, edhe ka posë kancerin në gji, e kena të kalu, e ka posë në lëks, edhe ato e kena të kalu me në onkologji bashkë, 3 vite e gjithë, gati 4 bërë shtator, ka posë kanë cilë më shkri, e tash është një fazë më të avancune, do më thonë është për të katë të nërështë në cilë. Dhe akoma, kjo fotografi është tash ma... Kina hongër i fëtarë bashkë. Sepse po duket mirë, përka fëtyra. Këtu është, kur të kalian për shumë 2-3 ditë, mështë i merë terapitë, përkëtën. Unë i këmë tash shumë për zamër, i marë shpe,
Ne kalojnë ato. Po, pa tjetër. Po mjen keq, po shpesh herë këto raste, edhe pse sigurisht që na prekën jashtë mase, prandaj të pyta është e lehtë, sepse ne çdo ditë punojmë edhe pavarësisht çka shohim punë, edhe neve na ndodh me pa ndonjë razdhëmshëm, është e pamundur që ta bartim tek shtëpia, reflektojmë edhe... Ta zonë me poshtë një fatë që ke edhe një djonë me sindrom down, edhe ajo është pike daftë. Ajo është besniku që çdo ditë marrë unë venin, gjamit më edhe më falë, e ajo është, më duket më 45 vjeqarë dhe çdo ditë ajo më vjen gjami. I din kohët, po nuk o që di më falë, për din kohët vjen me njeve na... Ju bërë shëshni. E kina shak, edhe në bumi marak më sëponi një detë, dhe thëmë bumi marak më qëka ka ndodhë me ta. Nuk në me po dhe fatë të tjera, ka pri pasi përgjithë da që bënë aktivitete, ka shumë të abëketjen... Janë atë shumë numër të madhe aktivitete që organizoni, sigurisht që është e pa mundur ti... Për shambull, ta shpesh zonë e kaltërin, për thamë dhe një dje, e kina vizitu një familje, që e ka një rast preks, nuk ku më glau, një vojzë e dhunës seksualin ljuft, 38 vjeqare, babën e smur, edhe vlonë, 3 smur në shpi, edhe unë disha keqëkër për këto, për atë vojzën edhe në luft, jënë bu kurban nona edhe motra. Do përton kujdesin, motra martune kujdesin gjatë gjithë kohës për ta. Synime të unë e në që aje ta këtë një shpi, sa ojen që mështi vla tjetër, mështi bëj probleme me gruane, me fëmijet, se nuk din, nuk ka kontrol në bëj vetën që ka bënë. A është të në përkujdesje të dikuj tjetër, të mjekve... Po, besoj ka të terapi, po, do më thonë gjatë kohës, ne e kërë e vizitu, ma ishte në bërë me një sëpat në dorë. Për fatë është e shumë, kështu do më thonë e gjatë me trope edhe e zhvillune, dhe më në bëni diqka. E posinojmë... Për krejta ata që dëshirojnë, sepse regjia për ma bëjnë me dje që jemi drejt fundit dhe po na presin lojme të orës të tëtë, si do mësë këtë rastin fjallë, që shmonën me të kontaktu agon? Nuk jam pjesë organizatë në bëjë këtë punë sektivisë. Vulletaresht, mu imi më shku Facebook, mu imi dhe adresu raste, unë jam ma përgjesë për regionën e Ferize. E gjeni në Facebook agon, Zhini Potoku, edhe agoni pa tjetër që do t'i kanalizojnë dimat të cilat dëshironi t'jepni. Agon, fajm dirë shumë për kohën, uroj hira aftjera të kemi për sërin studio për të folë për këto punë shumë shpejt që i bani, shumë shpejt, fajm dirë shumë. Mi së dashur i kemi lojme të orës 8, pas taj do t'akuemi sërish në studio.